Këto edicione përmbyllen me një lajm nga sporti. Dy shqiptarë do të jenë në listën e kombëtarës së Zvicrës për ndeshjen kundër Serbisë. Kapiteni Granit Xhaka dhe Andi Zeqiri do të jenë ata që do të udhëtojnë drejt Beogradit me 12 tetor. Selektori Murat Jakine ka publikuar listën e futbollistëve të ftuar për këtë përballje të nxehtë. Si pas tyre, përballja mes helvetikve dhe sërbve janë çdoherë të nxehta shkaku i futbolistëve shqiptar për arsye historike. Në vitin 2022 në Kupën e Botës në Katar, Granit Xhaka ishte i përfshirë në incident shkaku i provokimeve dhe sulmit nga ana e ekipit sërb. Ndërsa në vitin 2018, po në Kupën e Botës, veç sa atëherë në Rusi, Gjerdan Shaqiri dhe Granit Xhaka, ata që mposhtën Serbinë me golat e tyre, e veçanta e kësaj ishte se të dy festuan duke bërë me dorë shqiponjën. Para se të ndajim,